Nesër mund të jesh ti, 144 aktor dhe regjisor, përfshirë emra të njohur, letër të hapur për video në Elia Zaris. Çfarë kërkojnë ata? Plot 144 aktor dhe regjisor përfshirë emra të njohur të skenës janë drejtuar me një kërkesë AMAS për të fshirë video në momentit kur aktorja Elia Zaria filmohet nga ish-bashkëshorti i saj Princ Leka Zogu pas një konflikti brenda familjes. Ky 8 mars do të ishte ironikisht ideali për të folur për të drejtat e grave. Kemi 28 orë që shohim se si po e bëhet një gjyq publik, një gruaje, një nëne, një artiste, një aktore që po përballet me një periudhë të vështirë familjare. Kush prej jush po e lexon këtë shkrim, nuk ka provuar të shoh veten në një moment dobësie, konflikti apo nuk ka thënë një fjalë më shumë? Kush prej jush nuk është lënduar, zhgënjur nga ai që ka dashur më shumë? Letez gurin e parë. Video e bërë publike ku duket aktoria Elia Zaria që po ushqen me klikime portale disa media, kërkon me urgjencë reagimin e AMAS, institucionit që ka përgjegjësi të plotë për të fshirë bllokimin e saj. Shoqëria e internetit është tashmë një shoqëri e kontaminuar dhe që askush nuk ka kontroll mbi të, por do t'ju luteshim si njerëz se cili individualisht ta fshi një koment negativ dhe kështu pik-pik mund të jemi duke kontribuar për një shoqëri më të mirë. Nesër mund të jesh ti protagonisti kësaj fushate të cënimit të privatësisë dhe imazhit. Me gjithë këtë balt komentesh të hedhur mbi një grua, falenderojmë të gjithë ata që nuk janë bërë pjesë. Është e thjesht të jesh spektator, duke parë dhimbje dhe jetë në tjetrit, por le të bëhemi nga ky 8 mars aktorët e një ndryshimi për mirë.